e ja përdy arsye këtë prononcim. Për t'ju ardhur në ndihmë atyre personave që vuajnë siç ka vuajtur djali im dhe atyre prindërve që nuk gjejnë mundësi mbështetje për t'i kuruar, dhe e dyta për të dhënë mesazhin më të mirë për shërbimin e këtij spitali. Fal atyre që e kanë ngritur, kam përshtypjet më të mira që nga roja deri tek drejtorisë institucionit. Kam bërë maksimumin e mundshëm. Puna mjekës u pa, u a shpreha që kryesoria ishte ajo, se po të mos e fusta ajo, nuk. Po gjithë stafi i saj, të gjithë, sa arrita në një moment thash, o Zot, duke ditur që atje shkuash, ti njëri unë tënë dhe përkushtohesh e përkushtohesh, nuk del me sukses ke pas rastet hidhura tila. Edhe u tremba, më mirë thash ta bënin si të tjerët, ta trajtonin si të tjerët, se mos kjo të mbëjnë një insukses. Megjithatë, të gjithë, moj nuk vinte njëri të fute në drejtimin e shërbimit që kishte të ditës, pa parë disartin njës. Në telefon, ditë djeles, kishte pushim për mjekët, as për neurologën, as për doktorin Shlidën, as për narkozistët, vinin do vinin qëllimisht për disartin. Jam shumë të kënaqur, ashtu si sërsola, pa shpresa, vetëm se t'ja ofroja një ndihmë, çfarë mund të bëj. Unë sot jam aq e emocionuar sa më duket ëndër që unë djalin po çojsh në shëmijë në shtëpi. I falenderoj të gjithë pa fund. Kanë bërë maksimumin e mundshëm gjithë secili në gjithë pozicionet e tyre që kanë. Lavdi Zotit që u krijua ky institucion. Kur pacienti bën ecuri të mirë dhe atë që urojmë postoperatore, atë është kënaqësi të flasim për një situatë e cila ishte goxha e rëndë, e cila nuk përmblidhte vetëm smundjen për cilën operohej i miku jonë, sepse u bëm miq me qoftë me pacientin edhe me familjart, me Zotin Disart, i cili ishte pacient i cili vuante nga komplikacionet e encefalitit, i cili kishte kaluar që në mosh shumë të hershme, dhe përbënte një pacient shumë kompleks për shkak të mungesës së bashkëpunimit të pacientit, si dhe kompleksitetit që ka lidhje me kirurgjinë dhe sidomos me menaxhimin e situatës pas operacionit. Ishte një situatë e vështirë e cila kërkoi kohë dhe mundim, por që me sa duket ja vlejti. Duhet falenderoj gjithë ekipin që morën pjesë, doktoresh Lidhën bashkë me ekipin e saj kirurgjikal, gjithë kolegët e reanimacionit pa përjashtuar, si edhe gjithë personelin infermieror edhe të pavionit, për këtë sukses i cili me të vërtet në ngrohu shumë dhe në dha goxha zemër në këtë rast. Pacienti Drisart Airllari është paraqitur pranë urgjencës së Spitalit Amerikan 1 në datën 5 tetor, në gjendje shumë të rënduar shëndetësore, pasoi e një kolecistiti akut, i drops të kolecistës, dhe pasoi e një megakoloni toksik, i cili është në vazhdimësi të historisë të tij prej 30 vjetësh. Në femëri, pacienti referon për Hirschsprung disease ose Hirschsprung sindrom, e cila është shfaqur me vështirësi të mëdha në daljen jashtë të pacientit. Gjithë kjo situatë është menaxhuar nga strukturat mjekësore të kohës kaluar, gjithashtu dhe nga familjarët e vet. Përgjatë një periudhe rreth 30 vjetësh, pacienti shpeshherë bënte problematika me defekimin, me bllokim të jashtëshitjes deri në një muaj. Dhe rastin në fjalë, në momentin e ardhjes ishte pikërisht i tillë, pacienti përpos problemeve që kishte me kolecistitin akut dhe i dropsin e kolecistës, kishte probleme dhe me mosdefekimin prej një muaji. Në këto kushte, pasi u vlerësua për gjithë situatën e paraqitur nga grupi i specialistëve, duke përfshirë mjekun reanimator, mjekun pneumolog, mjekën neurologe, për shkak të situatës epileptike të pacientit i cili bënte kriza të shumta epileptike në kuadër të një mjekimi jo konstant dhe jo koherent me sëmundjen e tij. Gjithashtu u i kompletuar me gjithë bazën diagnostike imazherike dhe biokimike, vendoset që të ndihmohet, të jepet ndihma me intervent urgjent, i cili ka qenë një nga rastat më të vështira, le të themi, pasi në status të një pacienti të decerebruar, i cili nuk mund të komunikonte, nuk mund të fliste, nuk ishte koshient, u desh që të ndryhej dhe u bë një operacion që konsistoi në kolistektomi dhe në kolektomi totale me iliostomi definitive.
Pacienti u trajtua intensivisht nga stafi i reanimator në reanimacion për rreth 7 ditë me një përkujdese maksimale nga gjithë grupi i mjekve që ne kemi në dispozicion, gjithashtu u asistua për shkak të krizave epileptike nga doktoresh Brunilda Zdami, me gjithë terapinë e dur dhe koherente për shkak të epilepsisë dhe krizave që ai vazhdonte të bënte në periudhën postoperatore. Fatmirësisht, fal përkujdesjes nga stafi, e kaloi të gjithë situatën dhe sot shkon në shtëpi. Këto raste janë sfida, janë raste të vështira që mbartin problematika qoftë në ndërhyrjen, po qoftë dhe në ndjekjen postoperatore. Dua një përkushtim maksimal të stafit dhe një ndjekje rigoroze. Spitali disponon të gjithë infrastrukturën e nevojshme që edhe këto raste, të cilat janë të vështira, ti përcjell me sukses. Jemi shumë të lumtur që sot Drisardi shkon në shtëpi. Pavarësisht situatës së tij shëndetësore, ne jemi të përkushtuar që çdo personi i cili kërkon ndihmë pranë dyerve të këtij spitali, ti përgjigjemi maksimalisht dhe t'i ofrojmë ndihmën e duhur. Po përballemi me raste të rënda përgjatë gjithë kohës së pandemisë dhe kryesisht 2 muajt e fundit, shtator dhe tetor, kanë qenë raste, kanë qenë periudha me raste shumë të avancuara, të cilat le të themi kanë qenë në një farë mënyrë dhe të neglizhuara për shkak të frikës ndaj pandemisë dhe frikës për t'u ekspozuar me spitalet, por që ne mund të themi që Stella Amerikan ofron të gjithë stafin mjekësor të përkushtuar dhe të dedikuar që të gjendet pacientëve në çdo kohë dhe në çdo moment. Dyert e këtij spitali janë të hapura për gjithë pacientët që kërkojnë ndihmë, sado të vështirë qofshin, ne japim shërbimin ton maksimal dhe u gjendemi njerëzve në çdo moment të tyre. Unë jam motra e Drisartit. Nuk është e lehtë të flasësh detyrimisht. Mirënjohja jonë si familje është e pafundme, përse ai takon shërbimit që ju është ofruar vllajit tim. Sepse neve i kishim humbur shpresat. Ne nuk kishim tashmë. Kështu që iluzioni, duke folur me mjek profesionist të shteteve tuaja, iluzioni që ai një ditë mund të rifitonte një farë mirëqenieje, sa do pak, e kishim humbur. Dhe kur erdhëm këtu, kemi ardhur në momentin e fundit, të themi, kur tashmë ishte e sigurt vdekja dhe sado pak u shihnim një shpresë të vogël që ndoshta me përparimin e teknologjisë dhe me përparimin e shkencës akoma pak shpresë kishte mbetur. Të shpresë na e riktheu stafi së bashku me doktoresh Lidën, të cilën unë e falenderojmë me shumë dashamirësi dhe shpresojmë, më thënë, do jetë në zemra tona për sa kotë kemi jetë. Dhe unë dua, vetë një gjë, që një mesaj që dua ti transmitoj institucioneve, mbi gjitha, është që ky spital mund t'i japë një shembull shumë të mirë për sa i takon shërbimit mjekësor ndaj një pacienti. Ne na u rikthye shpresa. Një shpresë e humbur, vllai im është 33 vjeç. Ne kemi humbur këtë shpresë para 30 vjetësh. Dhe puna me shumë profesionalizëm, me shumë përkushtim, me një devotshmëri të paparë nga ana e stafit mjekësor, e riktheu vllain tim përsëri në jetë.